Të dhënat zyrtare konfirmojnë se mbajtja hapur me kokëforësi e fasonerive I ka kthyer ato në vatra të rrezikshme të përhapjes së infeksionit. Në Kruj, sot ka më shumë të infektuar se dje. Janë 18 persona të tjerë që kanë rezultuar pozitiv. Të gjithë punonjës fasonerie, kryesisht gra dhe vajza. Urojmë që të dhëna të pasqyrojnë realitetin dhe virusit të mos jetë përhapur akoma më shumë. Por edhe kaq sa është, kemi një situatë problematike. Brënda pak ditësh, një person I vetëm ka kontaminuar 86 të tjerë duke na faktuar tre gjëra të rëndësishme. Se virusi ka aftësinë të përhapet me shpejtësi. Se fasonerit, si vend me përqëndrim të lartë, janë vendi ideal për përhapjen e virusit, se qeveria është përgjegjësia kryesore për situatën e krijuar. Qeveria duhet të kishte mbyllur fasonerit që në momentin e parë të shpërthimit të epidemisë. Ne ja kërkuam këtë, bizneset kanë mbajtur të njëjtin qëndrim, por Edi Rama ka kundërshtuar me kokëforësi pa dhënë asnjë argument. Rezultati I kësaj vendimarrje të gabuar është 86 persona të infektuar me koronavirus vetëm nga një kontakt që punon në një fasoneri në Kruj. Ne ishim atje, kemi parë kushtet, kemi biseduar me sipërmarrësit dhe me punonjësit. Është e pamundur që në një mjedis të tillë, aq të vogël, të ruhet distanca fizike dhe sociale dhe të respektohen standardet e kërkuara. Gjobat ndaj bizneseve të fasonerive që punsojnë rreth 70.000 gra dhe vajza, është mënyra e gabuar për të menaxhuar situatën. Duhet mbyllja e tyre, e shoqëruar me një mbështetje financiare, dhe sa më shpejt, aq më mirë. Është e pandershme nga ana e Edi Ramës që përdor dy standarde, të ndryshme për të njëjtën situatë. Për sigurinë e vetes, të familjes dhe bashkëpunëtorëve të tij, Rama përdor komunikimin online. Ndërsa mira gra dhe vajza, si dhe familjet e tyre, I ka lënë në terrorin psikologjik të infeksionit në vendin e punës. Ka vetëm një arsye pse Edi Rama është I gatshëm të luajë bigjos me jetën dhe shëndetin e 70.000 nënave dhe motrave. Ai nuk do të sakrifikojë nga paratë që ndan me një grusht oligarkësh për disa koncesione korruptive. Anullimi I pagesave për inceneratorët të Tiranës, Fierit dhe Elbasanit mbulon koston e pagesës minimale për 70.000 gra dhe vajza të fasonerive. Ndimon që virusi të mos përhapet dhe biznesi të mos falimentoj. Ne nuk do të lodhemi duke përsëritur këtë gjë. Për ne është e rëndësishme që të ndërpritet zinxhiri I infektimeve, që 18 personat e infektuar në Kruj, në Kurbin, në Shkodër, në Durrës e kudo ku ka fasoneri, të mos bëhen 28, 48 apo 248. Shqiptarët nuk e meritojnë të paguajnë kaq shtrenjtë. Dështimin spektakolar të një qeverie dhe një kryeministri që kujdesen vetëm si të ruajnë paratë vjedhura me koncesione dhe tendera sekret. Partia Demokratike do të ketë më vonë një denoncim tjetër ku sjell fakte të një skandali të madh dhe të rrezikshëm për shëndetin dhe tenderat sekret. Ju faleminderit.